Për shëndetje, struktura dhe drejtorisë vendore të policisë Shkodër vjerin operacionet e një pasnjëshme për goditjen e tentativave për kultivim të bimbe narkotike në terenet hapura dhe të mbyllura. Pas përfundimit kontrolit teritorit në sipërfaqet hapura për evidentimin dhe goditjen e kultivimit të bimbe narkotike, ku gjatë këtij viti duke përdorur 10 dron të cilësisë lartë, mbështetur nga drejtoria përgjithshme e policisë shtetit, nga informacionet e monitorimit të Guarda di Finanza, si dhe nga informacionet të siguruar nga inteligjenca policore, gjatë këtij viti u asgjësuar 158.621 bimë narkotike të kultivuara në terrene, si dhe 41.883 fitan të kultivuar në kubik, të cilët janë goditur që në fazën fillestare. Janë arrestuar proceduar 74 autorë. Shërbimet e policisë kanë intensifikuar punën për kontrollet e ambienteve të mbyllura ku ka tendencë për kultivim të bimëve narkotike me anë të llampave. Konkretisht, specialistët për hetimin e narkotikëve bazuar në informacionet e siguruara se në fshatin Trushi Poshtë, njësia administrative Bushat, në një banesë të pabanuar ishte përshtatur për kultivimin e bimëve narkotike me anë të llampave dhe në bashkëpunim me komisariatin e policisë Vau Dejës, forcën operacionale dhe ato shqiponja të drejtorisë vendore të policisë Shkodër, organizuan operacionin policor të koduar Trushi. Si rezultat i operacionit u konstatuar se një banesë e pabanuar ishte përshtatur për kultivim të bimëve narkotike, në pjesën hyrëse dhe 4 dhomat e saj u konstatuan 10 bimë narkotike të kultivuara në vazo me anë të llampave elektrike. Nga këqyrja ambienteve të banesës, përveç bimëve narkotike të kultivuara, në vazo u konstatua një sistem i përparuar elektrik dhe i kondicionimit të ti, i cile ishte montuar në të 4 dhomat dhe në hyrje të saj. Në momentin e ndërhyrjes, nga ana e shërbimeve policore në banesën e përshtatur, si laborator u kap në flagrancë duke i shërbyer këtyre bimëve narkotike shtetasi Lorenz Trieshi, 34 vjeç, banues në fushkuqe Kurbin. Nga këqyrja e banesës u konstatua se kishte lidhje të paligjshme të energjisë elektrike, e cila i shërbente kultivimit të bimëve narkotike. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 82 llamba dhe aparate elektrik, 5 aspirator, si dhe u morën për ekspertim 123 bimë narkotike të kultivuara në këto vazo. Po nga kontrolli i banesës, në një ambient tjetër të përshtatur për tharje të bimëve narkotike, u gjetën 2 mjete lundruese të tipit jet ski. Nga veprimet e shpejta në vendngjarje, u bë mundur identifikimi autorëve të kësaj veprimtarie kriminale, konkretisht shtetasi Ded Laca, 64 vjeç, dhe djali i tij Anton Laca, 37 vjeç, të cilët u kapën më njëherë dhe u arrestuan nga shërbimet e policisë. Nga hetimet rezultoi se shtetasi i kapur flagrancë në banesë e përshtatur nga nipi i shtetasit Ded Laca dhe në përfundim të hetime paraprake u bë arrestimi në flagrancë i këtyre 3 shtetasve të dyshuar për kryerjen e veprës penale, kultivimi i bimëve narkotike, mbajtje paleje dhe prodhim të armëve dhe municioneve, vjedhjet e energjisë elektrike të kryera në bashkëpunim, parashikuar nga nënë 284, 278 dhe 137 dhe 25 kodit penal. Në vijim të operacionit, gjatë kontrolit ushtruar, po në banesë e organizatorve të kësaj veprimtarie kriminale, u gjetën dhe u sekuestruar me cilësinë e provës materiale, një armë zjarri automatik Kalashnikov dhe dy karikator me fishek, një armë gjau sportive Super Post, dy automjete Range Rover dhe Benz Mercedes, prodhim të viteve të fundit për cilën vazhdojnë verifikimet e tyre. Në vijim të operacionit, u shoqëruan në ambient të policisë kryeplaku i fshatit Trushi Poshtëm, shtetasi KD 38 vjeç, lexuesi i matësit elektrik ZN 26 vjeç, si dhe elektricisti i zonës PH 29 vjeç, ndaj cilve u referuan në gjendje të lirë materialet për fillimin e procedimit penal, si të dyshuar për vepër penale shpërdorim detyre, parashikuar nga nëni 248 i kodit penal. Gjithashtu, strukturat e drejtorisë vendore të policisë Shkodër, një vëmendje të veçantë po i kushtojnë zbatimit të masave të paketës sigurisë në shkolla dhe i vijimit të mega operacionit policor të koduar tempullit, për parandalimin dhe goditjen e tentativave për shqitje të lëndve narkotike në afërsi të shkollave, apo për të rekrutuar nxënës me qëllim ushtrimin e kësaj veprimtarie kriminale, siç ishte i rasti në dy shkolla të qytetit Shkodër, ku dy nxënës shpërndanin lëndë narkotike në shkollat ku ishin nxënës, si dhe mbani me vete mjete prerëse. Në këtë kuadër, strukturat policore në gjithë qarkun po bashkëpunojnë me oficerët e sigurisë në shkolla dhe stafet pedagogjike, duke ushtruar kontrole me qëllim parandalimin e futjes së lëndëve narkotike në shkolla
apo sende të tjera të kundraligjshme. Siguria në shkolla, mbajtja pastër e tempujve të dijes nga fenomenet negative tentojnë të shtrinë tentakulat të këto ambiente janë prioritare për policinë dhe do të intensifikojmë bashkëpunimet me institucionet arsimore, ofiserit e sigurisë, pushtetin vendor, si dhe institucionet e tjera të zbatimit ligjit, me qëllim zbatimin me korrektësi të masave të paketës sigurisë në shkolla. Drejtoria vendore e policisë Shkodër, konkretisht strukturat hetimore janë duke punuar intensivisht në bashkëpunim me prokurorinë e juridiksionit përgjithshëm Shkodër për dokumentimin ligjor të ngjarjeve kriminale të ndodhura më parë, identifikimin dhe kapjen e autorëve të veprave penale, kapjen e personave në kërkim kombëtar dhe ndërkombëtar dhe në këtë kuadër ftojmë qytetarët që të japin informacion dhe të denoncojnë çdo rast palishmërie, duke ju garantuar anonimat të sigurt dhe reagim të shpejt profesional. Ju faleminderit. Që në një fillim të njoftimit unë e përmenda që intensifikimi i këtyre kontrolleve do të vazhdojë. Ka përfunduar faza e kontrolleve në ambiente të hapura. Tani po vazhdojmë me të gjitha ambientet e mbyllura në shkallë qarku. Do të jemi në kontakte të vazhdueshme për rezultatet të cilat do të jenë prezente. Ky nuk është shqetësim, por është një fenomen i cili është konstatuar në kohët e fundit, për cilin ne kemi të gjitha kapacitetet profesionale si drejtori vendore për të reaguar me të gjithë forcën e ligjit. Unë e përmenda që bashkëpunimi me oficerët e sigurisë në shkolla dhe institucionet e tjera të zbatimit të ligjit, që në fillim të këtij njoftimi, është në nivele shumë të larta, rezultatet do të vinë në vazhdimësi dhe nuk mendoj se është aq shqetësuese ky problem. Prezenca policore çdo ditë në ambientet e këtyre shkollave, trajnimet që oficerët dhe punësit e policisë në për shkolla janë të një pasqyrshme, ju jeni njoftuar her pas here për këtë. Si një prej do këtë në shkollë, do të në shkolla për të shumë për i duhet që në të alakale, për të shumë për i në të shumë për i në të shumë për i në të shumë Si e kam pritur, unë jam oficer policie dhe kam një karrierë 26 vjeçare, e kam prit me optimizëm dhe jam optimist me këtë pjesë të shëndosh që ka drejtoria vendore e policisë për të arritur rezultate konkrete në luftë për parandalimin dhe dokumentimin ligjor të veprimtarisë kriminale në juridiksionin e këtij qarku. Vetë pastrimi vazhdon janë strukturat e tjera të zbatimit të ligjit, të cilat merren me këtë pjesë. Ju faleminderit.